Kur thosha që do vi dita që makina do eci vetë dhe unë nuk ka nevojë të marr patentën, nuk beson dhe njëri. Tani shikojeni se si erdhi dita. S'ka dhur akoma tamam, po kjo është vetëm fillimi, s'keni parë gjë akoma. Okej, okay, jepi. Let's go. Po vjen dhe një asistent sigurie, po s'ka nevojë se makina e di vetë rrugën. Ja ku është. Ja ku janë dhe gazetarët. Ja dhe makina, unë s'po e prek fare timonin, e shifni, kjo është dora ime. Ja dhe kthesa. Dhe ndërkohë unë mund të komunikoj në Facebook me ata që më shajnë, të kthej përgjigje gjatë rrugës, pa që nevoja të kem shofer, po mund të jem vetë shofer. Kështu që ju rrofshin patentat të gjithëve ju. Ja dhe kthesa tjetër. Ja dhe ata që po e ndjekin eventin. Kjo është dora ime, në qofë se keni në i dushim. Edhe ky jam unë këtu, siç më shikoni. Sa mirë do ishte sikur të kishte edhe makina e qeverisë një drejtim automatik. Për makinën. Po për këtë s'ka mundësi. Ah, po bëhet dhe një gjiro tjetër pak më e shpejtë, o reksi vjen duke ngrënë. Kështu që për drejtimin e qeverisë, timoni mbetet unë. Mbetet, si thuash, njeriu, po për këtë periudhë njeriu jam unë. Ndërsa për makinat po vjen një kohë tjetër dhe po vjen shumë shpejt. Është si kundër edhe frenimi automatik. Do të bëhet mundur që të shmangë shumë aksidente dhe gjithë ka çunat e shpejt do të kenë të pamundur që bëjmë parakalime jashtë rregullit. Kjo është ajo që po ndodh sot këtu në City Park. Nuk jemi në Hënë, nuk jemi as në Gjermani, as në Japoni, jemi në City Park, ku kompania Vodafone po prezanton nisën më të re, që është nisën që e futë Shqipërinë në pak vëndet e botës, që e kanë ndërmarë nisën, atërisht për faktin se teknologjia është njësoj, si për vëndet zhvilluara, si për vëndet pashvilluara. Kjo ishte e gjitha. Asë buri nuk ka, ja, e buri e.